Pas një procesi diskutimesh shterus mes përfaqësuesve të Ministrisë së Drejtësisë, Ministrisë së Brendshme, përfshirë këtu edhe zyrën e kryeministrit, policinë e shtetit, shërbimet partnere dhe ekspertët vendas dhe tuaj të reformës në drejtësi, sot kemi miratuar në mbledhjen e qeverisë paketën ligjore anti-KÇK-së. Nëpërmjet kësaj pakete, forcohet dhe ashpërsohet lufta kundër krimit të organizuar dhe kundër të gjithë atyre që mendojnë se mund të sfidojnë në këtë vend forcën e ligjit. Vendimet e miratuara sot sjellin ndryshime në ligjin anti-mafia, ligjin e policisë së shtetit, ligjin për administrimin e pasurive të sekuestruara dhe konfiskuara, si dhe kodin penal. Të gjitha këto ndryshime, së bashku me ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, janë tashmë vendimarrje të Kuvendit të Shqipërisë. Akti thelbësor i paketës anti-KÇK-së, të miratuar sot nga qeveria shqiptare, është akt normativ i cili hyn në fuqi menjëherë dhe ka të bëjë me pasurinë e atyre që janë dënuar për krim të organizuar, pjesëmarrjen në organizata dhe grupe të strukturuara kriminale, në çdo grup tjetër kriminal dhe terrorist, apo trafiqe dhe krime të tjera të rënda. Pjesë e paketës anti-KÇK-së që shënjestron pasurinë janë dhe të gjitha ata të cilët ndonë se të akuzuar për kryerje të krimeve të rënda apo përfshirje në krim të organizuar dhe terrorizëm, për shkak të sistemit të kalbur dhe të korruptuar të drejtësisë, nuk u dënuan kurrë dhe sot lëvizin të lirë. Të gjithë ata individ, qofshin të dënuar apo të akuzuar për kategoritë e krimeve që sapo përmenda, do të duhet të provojnë se banesat, bizneset, tokat, llogaritë bankare, mjetet motorike në posedim të tyre apo edhe të familjarëve të tyre, burojnë nga puna dhe jo nga aktiviteti i palishëm dhe i pajustifikuar. Barra e provës do të qëndrojë mbi ta për të justifikuar lishmërinë e kësaj pasurie. Njëkohësisht, subjektet të kësaj pakete janë të gjitha ata, të cilët për të fshehur pasuritë e tyre të palishme i kanë transferuar ato në emra të palëve të treta. Këto lloj transferimesh apo transaksionesh në bazë të këtij akti normativ që është miratuar sot, do të anullohen dhe do të konsiderohen të pavlefshme. Personat që kanë menduar se përmes këtyre veprimeve do të shpëtonin pasuritë e tyre, do duhet të japin llogari 1-1 dhe të justifikojnë çdo qindark. Akti normativ i miratuar do të jap policisë së shtetit, spakut dhe gjykatave të posaçme mjetet dhe kornizën e duhur ligjore për të luftuar krimin e organizuar në mënyrën më efikase të mundshme. Ndërsa pjesa tjetër e paketës ka të bëjë me gjyqtarë dhe prokurorë të korruptuar, të cilët po sfidojnë shtetin, ligjin dhe tërë shoqërinë me vendime si ai gjykatës së Krujës, që ndonse i fundit në radhë nuk është i vetmi. Për të gjithë ta sfidues të ligjit dhe vlerave të shoqërisë që abuzojnë për interesa personal dhe korruptiv, teksa kalojnë ditët e fundit para vettingut, me këtë paketë institucionet e reja të drejtësisë, organet e qeverisjes të sistemit të drejtësisë do të kenë mekanizma të reja efikase për të ndëshkuar çdo gjyqtar dhe prokuror që merr guximin të shkel ligjin. Faleminderit.